Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet në një moti paqëndrueshëm me vranësira dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 6 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond në drejtimin jugor, ndërsa temperatura minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vjojnë: Mitrovicë 1 deri në 3 gradë Celsius, Podujevë 1 deri në 2 gradë, Skënderaj 1 deri në 3 gradë Celsius, Pej 2 deri në 5 gradë, Prishtinë 1 deri në 2 gradë Celsius, Gjakovë 2 deri në 6 gradë, Malishevë 2 deri në 3 gradë Celsius, Gjilan 0 deri në 4 gradë, Ferizaj 2 deri në 4 gradë Celsius, Kaçanik 0 deri në 5 gradë, Suharek 3 deri në 5 gradë, Prizren 1 deri në 6 gradë Celsius.